again, from everything that Sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken ka vajsuar Rusin për shpërthimin e raketave në një fshat në Poloni, pranë kufirit me Ukrainën, i cili sipas raporteve çoi NATO-n buz për fshirjes në konfliktin në Ukrainë. Sipas kreut të diplomacisë amerikane, Rusia mban përgjegjësinë përfundimtare për raketën që ra në Poloni dhe u mori jetën dy personave, pavarësisht se ajo mund të jetë qelluar aksidentalisht nga forcat ukrainase të mbrojtjes. Sekretari amerikan i shtetit tha nga Bankoku përpara një samiti të udhëheqësve të Bashkëpunimit Ekonomik të Azi Pajisorit se hetimet që po zhvillohen pritet të përcaktojnë se nga cili vend të shlëshuar kjo raketë. Sido që të jetë përfundimi i hetimit, ne tashmë e dim palën që mban përgjegjësinë përfundimtare për këtë ngjarje tragjike pra Rusinë. Ajo që ne shohim çdo ditë sot është Rusia hedh raketa në Ukrainë, duke kërkuar të shkatërrojë infrastrukturën e saj. Ukraina ka të drejtë të mbrohet dhe ne jemi të përkushtuar të mbështesim atë. Antony Blinken përsëriti se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë asnjë provë për të kundërshtuar rastin e paraqitur nga Varshava, sipas të cilës raketa ka shumë të gjerë të këtë ardhur nga mbrojtja aerore e Ukrainës. Zyrtari amerikan i cili u takua gjatë ditës me homologun e tij ukrainas Dimitri Kuleba, tha megjithatë se Washingtoni vazhdon të vlerësoj situatën dhe të ndajë informacione të reja në lidhje me incidentin e rënd që tronditi ditët e fundit vendet anëtare të NATO-s.